Mundrita. Se u bërë ti 2 vjetë e gjysëm pronari ati teatri me dhunë. Që ta vazhdojmë çikat bisedën që lamë ti. Më fal. Unë jam tani mami. Kush jeni ju? Kush jeni? Tani mami, tani mami. Fal, se ne në fakt nuk kemi dakord. Ne kemi dakorduar për një intervistë, po. I dashur Artan, nuk dua të flas me juve në këtë rast. Nuk dua të flas me juve sepse ju jeni, më fal, ju jeni pjesëmarrës në krim i dashur Artan, edhe keni bërë një krim kundër kulturës shqiptare. Me ata që kanë bërë këtë krim, dhe që nuk, më fal, dhe që nuk ngritën zërin kur policia ndërhyri me njerëzit që ishin brenda për t'i vrarë. Unë me këta njerëz nuk diskutoj. Po ti gënjer, më falësh, nuk diskutoj. Ti gënjer, gënjer. Gënjen, gënjen. Gënjen ti, Artan. Gënjen ti, se ti nuk ishe këtu. Nuk ishe ti këtu. Kujtohu, që kujtohu, se u takuam, kemi dhe dëshmitar. Kur të thash që do vi do marrja dy këmisha dhe mija, më kërcënove mua, më the, hajdeni, hajdeni, provojni të vini, se t'ja u tregojmë ne. Më the mua, më the, që kemi qënë kolege dhe komshin bashkë. Lude, të të vi turp ty, more, ke dy vjet e gjysëm, më ke uzurpuar një promë publike, dhe nuk ka shtetë, se po të kishte shtetë, vitën për dilë, po se s'kesh të thuash, do të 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 ndaloni atë, po të t'ikim, nuk të thuash, të ikim, po bole, bërë monologun e për dësë, me këta grinda vecë, për shkrinda vecë, me këta grinda vecë partije nuk mere mund, po jo mërmon dhe jo, të lutë meni, do të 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 kam 2 vjet e gjysëm. Ai tjetër bëfshin atë mirë. Kam 2 vjet e gjysëm. Meri shko bëj te partia. Jo, do të bëj te partia intervistë. Meri te partia lule. Ja partia në një tendë lule. Të ndërtosh në një gjë, vazhdo atë. Vazhdoni. Imami, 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 ju lutem, ju lutem 1 minutë imami. Me lulin ju qendrestarët se do ta vë atë videon tuaj. Më mbetë edhe disa. Si këndoni himnin e qendrestarëve? Edhe atje do duket bukur që keni qenë shok kurzi me lulin. Po kjo është e të mërshme. Njerëz të cilët kanë thyer ligjin, më kanë ndaluar mua të shkoj të marë jo vetëm gjërat që më duhen për çfaqjen time, po edhe gjërat private në teatr. Dhe ky njeriu që po fliste këtu, kur ishim për 60 vjetorin e Radio Televizionit Shqiptar, ai të mos klasë, ai nuk është. Jo, jo, që ta çoj deri në fund. Jo, ky njeriu le të dojë vetëm të thotë. Ky njeriu i cili të mos flasim për karakterin e ka kaq elastik. Po si çdo më. Ju lutem, po jo pra, ai nuk është këtu. Po sigurisht. Po dhe nuk ka. Po ikën ai se ka frikë e vërtetë. Të sulmoni dikon që nuk është këtu. Le të mos sulmoj ai mua kur mos jem unë. Po mund ta bëni studion tim se është pa barabartë kjo gjë. Kur ai jetë këtu, po. Po ai foli edhe gënjeu deri tani. Tani jo, ai nuk foli për ju. Ai foli për mendimet e tij për teatrin, ju do flisni. Ai më tha mua që ju do flisni sa të doni për teatrin. Një minutë, 2 minutë. Po nëse bëni akuzë personale, me dikujt që s'është këtu, nuk ka. Po jo, le ta mohoj. Le ta mohoj. Po s'është këtu. Le ta mohoj kur të mos jem unë atë për ballin. Mami, flasim për teatrin. Po. Nëse Dina do pranoj, pastaj ul të dy këtu edhe bërim një debat me njëri tjetrin. Jo, pastaj të marrësh vetëm atë të bëni njëri usmës. Domethënë kur arrin të më thotë mua. Ne në fakt me zotin Budina çfarë ka kursuar një intervistë, kështu që ti jemi korrekt.